Natën e krenaris, pse quhet e që nuk është edhe nuk ka nevoj, ne për këtë po flasim për paradën. Okej, Po jemi duke sqaruar, ç'o do të thotë, është e rëndësishme sepse lidhet, për quhet paradë krenarie sepse lidhet me identitetin, lidhet me parazinë, krenimit e neve personave LGBTI. Luftë kundër stigmatizimit, solidaritetin, shtetin e të tjera me radhë. Arbër, ku konsiston krenaria o vla? Unë këtë jemi të kërkuar se 10 herë. Kemi shumë fillim të emisionit. Krenaria për të shënë vetvetja, pikë, s'ka asgjë tjetër. Okej, e tha Arbri. Mund... Një pyetje e kam për pasurin. Do më thonë, po këthejmi të ligjë, sese për mu ajo është ma e rëndësishmi atash në ditë sotit, se pa ligjë, e the dhe vetë nuk muj me bo kur gjoheqë, ligji e ndalon që unë si një person i komunitetit t'jap gjak. E ndalon. Ti, nëse i shikon në rastin se për mene ke fëmi, edhe vajza jote ka nevoj për gjak, edhe unë jam i vetëmi person që mund t'ja jap gjak, ndo është jetë o vdekje. A i kështë pranu gjakun tem? Gjaku jytë nuk është i papastër. Pytje, a i kështë pranu apo jo? Besoj që jemi në opinionin në gjënë në gjykatë. Shumë pyqe. O, me gjithatë të na intereson, ta dim. Gjaku ytë, nuk është i papasur. Unë nuk dim, unë vetë jap gjakë. Ligje e ndalën veç. Unë veç, po kësë a kështë pranu te, nëse a kështë pështu, vajzës tonë dhe jetën. A kështë pranu, zëtë të sakë. Unë di që ligje e ndalën, jo vetëm për i komitetit juaj, për ata që jenë me tatu, e ndalën për ta bilërësh me sa di 6 mujtë ligji e ndalon, unë nuk do të merja. Do të le vajzën me vdek? Unë nuk do të merja. Do të me thonë, do e le vajzën tonë me vdek? Po s'ke mund... Vetëm për shkak ligjës. S'ke mundësi... Jo, vetëm aty është po jo, vjetë ose vdekje. Po ti s'mund të vish si qështje në të vajzën ime, sepse ty nuk lejon ligji, kupton? Do me thonë... Unë se nuk do të dia... Hipotetikisht. Ta qesi në një pizëm pak më real. Qka nëse një antari familjës unë për vete, unë rëpë kam bindin, edhe pse ligjë i thotë që s'mund t'japin gjak, s'mund t'japin, unë mendoj që gjaku e asë një personit nuk është i papasër dhe mund të merret, unë mendoj kështu. Po që kjo është, do më thonë, esenca e krenaris, paradave, e kejt protestave, se ligjë, kur e ndalon një sen, që ka që thjeshtë, ti vetë për thu, gjaku e është i pasër, po ligjë ma ka ndalu, unë e po dalë, po protestoj, po bëj, po lypi drejten që me mujt me jep gjakun që vajza jote, aj tjetri, aj jo nuk... Në tëre shkoni të institucionet shkendësore, mjekësore dhe te ata protestoni, se ata e kanë vendosur. Pas ata nuk vendosin.